Problemet në arsimin para universitar janë të shumta. Filloj me qërë dhe me kopshtet, me infrastrukturën. Dhe bashkinë të Tiranës janë mira e mira familje që paguajnë çdo muaj taksën e arsimit për infrastrukturë. Ndërkohë që ne dim që kur tentojmë të regjistrojmë fëmijët tanë në përqerdhe është e pamundur sepse nuk ka kapacitete. Ashtu siç fëmijët tanë detyrohen të shkojnë në infrastrukturë pa ngrohje, pa cilësi, me 40 fëmijë nëpër klasa, të cilët janë në gjendje as të lëvizin të mësojnë që të zhvillohen për jetën e tyre në të ardhmen. I njëjti problem sot me me shkollat, me infrastrukturën shkollore. Pra kjo Bashkia e Tiranës, kryetari i Bashkisë Tiranës që bën fasada edhe nxjerr çdo ditë fotografi të kapura nga kënde të bukura, si nuk mendon për ata fëmijë që vazhdojnë sot e kësaj ditë të bëjnë mësimin me dy turne, prej 3 apo 4 vitesh dhe larg qendrave të tyre të banimit, me prindër që detyrohen të largohen nga puna, të marrin leje, të ulin pagat e tyre, sepse nuk arrit që fëmijët marrin shërbimin. Siç nga ana tjetër, me shkatrimin që i bëhet çdo ditë arsimit parauniversitar, me udhëzime, me akte që mbivendosin njëra tjetrën, që ngarkojnë punën e mësuesit e demotivojnë atë dhe në të njëjtën kohë ndikojnë edhe tek kurrikula, edhe tek ajo që merr fëmia. Pastaj të mos flasim për ato që ju e vuani çdo ditë dhe kolegët tanë që s'kan pasur mundësi të jenë sot, ato që është politizimi në maksimum i shkollave tona. Mësuesi ka frikë të flasë, mësuesi ka frikë të shprehet, sepse aty është patronazhisti që mban shënim dhe pastaj gjen sisteme, shpik sisteme për t'i larguar ata nga puna, se nuk performojnë mirë, se psikologu nuk i jep 2 pikë, ndërkohë që këta janë mësues të dalluar, të cilët kanë performuar edhe në portalet e jashtëligjshme që kjo qeveri ka bërë çdo vit.